Manifestimi të sotëm bërë kombëtar të thirrur nga presidenti Republikës Ilir Meta do t'i bashkohet edhe opozita. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka njoftuar të gjitha degët e partisë në vend që të hënën më 2 mars të marrin pjesë masivisht në tubimin për mbrojtjen e kushtetutës dhe Republikës. Sekretari i përgjithshëm i Selis Blu të qytetit bregdetar Luan Hoti konfirmon pjesëmarrjen e demokratëve dursak në manifestimin e sotëm, duke shpjeguar edhe arsyet e kësaj vendimarrje. Partia Demokratike Degadosh do jetë në manifestim Tiranë. Kemi njoftu të gjithë strukturat që të marrin masë për pjesëmarrje në manifestim. Kauza është shumë e madhe, është kaz kushtetuese dhe mbrojtësit kryesor të kësaj kushtetuese janë presidenti dhe gjykata kushtetuese. Siç jeni informu, këta po e marrin edhe gjykatën kushtetuese dhe presidentin peng. Në çdo manifestim, çdo protest kundër kësaj qeverie, neve do jemi gjithmonë prezent. Përveç se kauza kushtetuese, siç u shpreha më parë, janë ka dhjetra çështje, probleme që qytetarët duhet jenë sot në protest. Largimi i trive, krimi i organizuar që ka pushtuar këtë qeveri, masat që po marrin për kombesimin e qytetarëve nga tërmeti, sidomos në qytetin tonë, ka papunësia në rritje, largimi i trive, pra ka shumë çështje tjera që duhet i bashkangjiten kësaj proteste. Përfaqësuesi i demokratëve nënvizon se keqeverisja është e pranishme në çdo qytet, por në mënyrë të veçantë në Durrës, me një kryebashkiak të emëruar dhe jo të zgjedhur, duke mos anashkaluar faktin se 30 qershori ishte një ditë votimesh. Njëherësh, ai sqaron se shqetësimi kryesor i adresuar nga qytetarët është mungesa e subvencionimit të qiras për familjet, banesat e të cilëve janë prekur nga tërmeti i 26 nëntorit. Durrësi nuk po qeveriset. Thjesht po janë mbledh një band hajdutësh me kryer Ben Ametën, Blen Çuçin dhe Bangjush Dakun, se nuk e pranon Amerika, e pranojnë këto anëtar asambleje e kompani që kanë ardhur thjesht të marrin edhe jo vetëm kapçat kapish, por to janë tani në fazën kapçat ngelesh. Dhe kanë ardhur me edhe këtë fond që mund të kenë ardhur, që mund të vinë donacione nga ndërkombëtarët për tërmetin, kanë ardhur të japin dorën e fundit, marrin edhe këto lekët, blejnë qytetarët në pikë tallit. To kanë bërë zgjedhje një partiake, nuk kena bërë zgjedhje. To kanë bërë votime, siç jam mësu për 45 vjet, siç i patë edhe në kongres. Këta janë të emëruar, nuk janë zgjedhur nga populli. Ne kërkojmë zgjedhje. Shqetësim kryesor tani është sepse nuk po ndahen më fondi për bonus i qiras. Deri tani është dhënë vetëm një muaj dhe nuk po jepet më. Ne kemi për ditë qytetarë që vinë ankohen. Pra këta edhe fondin që vetë kanë miratuar dhe nuk po mund ta levrojnë. Qytetarët sot i kemi pikë tallit. Nuk po marrin asnjë lloj mase, bëjmë vetëm show, vjen kryeministri me një pallat ku ja ngecin firma si duket, se me fondet e veta asnjë gjë. Sepse ne kemi ankimet edhe për tërmetin e 21 shtatorit, në mos u gabosha me datën, që e kanë miratu listën në Këshillin Bashkiak, por nuk kanë miratu fondit. Thjesht i hedhin hyj qytetarëve. Kaq bëjnë këta. Unë besoj shumë që do ketë pjesëmarrje masive nga Durrësi, sepse Durrësi është një nga qytetet më të prekura në këto kohë. Dhe ka më shumë arsye se çdo qytet tjetër dalit në protestë. Zoti Hoti siguron se nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë marrëveshje të fshehtë, ndërsa në bazë të sondazheve Partia Demokratike rezulton fort qeverisëse. Nga ana tjetër, ai shpreh besim plot për zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme. Brenda 15 marsit, përfaqësuesit politik të Partisë Socialiste, Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Opozitës Parlamentare do të përfundojnë propozimet për reformën zgjedhore. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Durrës premton se aksioni opozitar nuk do të ndalet. Që do ketë zgjedhje në maj qershor nuk diskutohet, sepse vetë kushtet e Bundestagut e detyrojnë zgjedhjet për implementimin e kësaj reforme zgjedhore që po dakordsohen palët. Dhe detyrimisht që plotësohet nga kushtet e Bundestagut është që neve kjo reformë të implementohet. Implementim do të thotë që të futemi në zgjedhje. Ne jo vetëm si forcë, si Parti Demokratike jemi forcë e parë pak në Durrës, që e kemi me sondazh më, por edhe si opozitë pastaj jemi majorancë në shumicë votë. Çka marrveshje është thjesht zbatim i një nga kushtet të Bundestagut. Ne nuk bëjmë marrveshje me këtë qeveri. Me përfundimin e kësaj tavolinë tryeze për reformën zgjedhore, pastaj do marrim udhëzimet nga qendra për vijimin e protestës. Po sigurisht do ketë. Nëse do ketë reformë, e di, nëse kjo do rregullohet.
kesh edhe këto.